Mirëmëngjes e para që kam sapo shkel në këtë skenë, janë mjesi mirënjohjeje. Në emër të gjithë produksionit që është e vërteta, faleminderit për dashurinë e pamas që na keni dhuruar. Faleminderit gjithë ju që na keni ndjekur 24 në 24 në dy kanalet e platformës digjitale Tring në Ferma VIP 1 dhe në Ferma VIP 2. Faleminderit po ashtu ju që jeni në këto takime të përjashtme tani më çdo të hënë të premte në orën 21 këtu në Vision Plus. Dhe një falënderim tjetër i fundit, po jo për nga rëndësia, për gjithë ju që keni klikuar në mënyrë të parreshtur platformat tona online si në YouTube ashtu dhe në faqen tonë zyrtare të Instagramit. Dashuri, mirënjohje pa kufi për gjithë ju që po na shoqëroni në këtë rrugtim të ri. Edhe kështu, si pa kuptuar, u bë plot një javë nga starti i këtij rrugtimi. Kemi pasur emocione të forta, kemi pasur debate, po mbi gjitha ndjesi njerëzore. Ndjesi njerëzore në formën më bio të mundshme, ashtu sikur se është edhe ferma jon. Dhe një duar trokitje tjetër e dua për opinionistën time që i shton hijeshin këtij projekti. Faleminderit Floran. Sonina Meço, ne duhet të takohemi pak më shpesh me njëra tjetrën që të thuash sekretin e shkëlqimit tënd, ëh, se ka mund për të mësuar më shumë nga ty në këtë. Jo, se është e vërtet, gjithmonë shumë elegante. Faleminderit Floran, po gjithashtu. Kënaqësi që jam në studio me ty. Ndërkohë, sikur se mund ta shihni përballë Sonilës, koltukun tjetër e kemi bosh. Nëse e mbani mend, në prezantimin tonë të parë që në kryet herës, u kam thënë që ne do të kemi tre opinionistë në këtë rrugtim. Dhe është pikërisht momenti që të prezantojmë opinionistën e tretë. Mirëpresim Armina Mevlani. Mirë se vdeta, Ferran. Mersi që po na bashkohesh. Mersi ima. Armina që la fashionistja që kalon pasarelat e Milanos edhe të Parisit për të na u bashkuar neve me çizme llastiku edhe me baltën e fermës. Po ka lezetin e vet. Do doja çizme llastiku sot, po nuk më shkonin me fustanin, po provova. Ti do të jesh me ne gjatë gjithë këtij rrugtimi, megjithatë ky është edhe një rikthim në këtë skenë, duhet thënë. Më kishte marr malli sepse që nga Dancing with the Stars kanë kaluar 10 vjet. Edhe tani e realizova kur erdha, kur po bëja rrugën, kisha deja vu dhe pastaj kur pash dhomat brenda ku jemi bërë gati, më erdhën gjitha si kujtime shumë të bukura dhe realisht e falenderoj edhe Oltën që unë jam sërish sot këtu. Por vjen në një detyrë krejtësisht të re. Po. Dhe me përgjegjësi të mëdha. Me përgjegjësi të mëdha, por gjithsesi mendoj që le të themi është një detyrë e njëjtë për neve këtu. Patjetër, si pjesë e së gjithë gjës. Si pjesë, është një familje e re imja. Të ftoj që t'ulesh. Shumë faleminderit. Tani që Armina u sistemua, ore se mos pyesin veten çfarë po ndodh me Kelin. Kelin e kemi justifikuar sepse kishte arsye personale, megjithatë në vim do ta kemi pjesë të pandarë të studios, edhe Kelin. Enkel të përshëndesim. Kur të vi duam detaje. Do të jetë justifikuar deri në fund.